Filozofi britanik Roger Scruton është prej disa ditësh në vizitën e tij të parë në Tiranë, ku u nderua nga Universiteti Evropian i Tiranës me titullin Doctor Honoris Causa. Për kontributin e gjerë dhe të thellë në filozofi, në mendimin politik dhe në përkufizimin e disa prej sfidave më të mëdha të kohëve të sotme. Me 30 vepra të botuara, analiza politike e estetike, autori shumë punimeve mbi filozofin, artin, etikën, moralin, Roger Scruton njihet dhe vlerësohet ndërkombëtarisht si një prej mbrojtësve më të mëdhej të mendimit konservator të djathtës. ABC News bisedoi me profesorin, që mediat britanike e veçojnë si një prej filozofëve më të arrirë bashkohor, pikërisht në ditëlindjen e tij të 72-të. E pyetëm së pari për sfidën e kapitalizmit, për të cilën ka folur në Tiranë. Sot bota ka ecur. Flasim për ekonominë e lirë. Çfarë bën një ekonomi të lirë? Që njerëzit të kenë të drejtën e pronës, të drejtën për ta zhvilluar, për ta shitur, shkëmbyer dhe kështu me radhë. Dhe kjo është ajo çfarë kërkohet sot në Shqipëri. Njerëzit e kanë të drejtën e pronës, por vetëm deri në një farmase, sepse shumë njerëz nuk e dinë nëse janë pronar të një shtëpie apo jo. Dhe kjo është kaq e paqartë, sepse askush nuk e di nëse ajo nesër mund t'i merret nga ndonjë gangster. Nëse ke një kontratë për të shitur diçka, ju nuk e dini nëse ajo kontratë do të mbetet në fuqi, sepse gjykatësi mund të korruptohet nga dikush. Duket sikur na njihni mirë. Është kaq e dukshme. E zbuluat këto tre ditë në Shqipëri? Po, tamam, shqiptarët janë të burgosur nga prona e tyre, nuk e zotrojnë atë. Me që po flasim për Shqipërinë, keni takuar udhëheqësit më të lartë në vend, kryeministrin, liderin e opozitës dhe ish-kryeministrin. Çfarë mendoni për ta, sepse konservatorët, të djathët dhe laboristët të majtët nuk janë në njëjta gjë në Shqipëri, në konceptin që ju keni në Britaninë e Madhe. Ka ndryshime edhe në Francë, për shembull. Politikanët tuaj po përballen me një situatë krejt ndryshme. Po përballen me situatën e ekonomisë bandite dhe shumë prej këtyre banditëve janë në parlament apo në qeverisjen vendore. Çfarë do të bëhet me këtë situatë? Sali Berisha is aware of this. Sali Berisha e ka të qartë këtë, sepse ai pati detyrën e tranzicionit të vendit nga komunizmi. Nuk e di dhe nuk është puna ime të ndërhyj në politikën shqiptare, por nuk e di nëse Edi Rama shqetësohet vërtet për këtë. Albanian politics. I don't know whether Edi Rama really cares about this. Mendoj se Lulzim Basha shqetësohet. Sepse na e thot sot këtë të gjithë dhe ishte shqetësimi i tij kryesor. Së pari duhet të kuptohet se ka një problem, edhe më pas të përballesh me të. Por si mund të përballesh me të, sepse përballesh jo thjesht me njerëzit që bëjnë hile, pra që marrin përfitime të paligjshme duke anashkaluar ligjin, por përballesh me kriminal të dhunshëm dhe mbase duhet ta paguash me jetë nëse përballesh me ta. Kjo është ajo çka të rinjtë e Shqipërisë duhet të bëjnë. Një lloj si sicilianët e rinj kanë bërë së fundmi. Duke thënë mjaft me këta njerëz dhe duhet të përballemi forcërisht me ta. We've had enough of these people and we're going to confront them in a military way. E dini që kryeministri ynë është i frymzuar nga New Labour-i Tony Blair-it? Mendoni se kjo është rruga e duhur? Sot në Britani Tony Blair nuk është më aq popullor. Si e shikoni ju këtë? Jo si konservator natyrisht, sepse keni konflikt interesi. What is appealing to Edi Rama in Mr. Çfarë bie në sy mes Ramës dhe Blairit është se zoti Blair ishte shumë i suksesshëm. Ai ndenjë për 13 vjet në qeveri, por tani nuk është as pak popullor, si të gjithë politikanët fundja cikli politik i jetës. Dhe çka vlen për zotin Rama që të këshillohet nga zoti Blair është se si ja doli. Dhe kjo është realisht lloji i këshillës që politikanët marrin zakonisht nga njëri tjetri. Domethënë, jo cila është gjëja e dur që duhet bërë për njerëzit, por si mund të rrinë në pushtet sa më gjatë jetë e mundur. Kjo është interesante. Le të ndalemi pak tek libri juaj. Titulli është Si të bëhesh i djathtë. Më lejoni t'ua bëj ndryshe pyetjen. Përse duhet të bëhesh i djathtë? Why? Because as I say in my book, this is the only rational solution. Siç them në librin tim, kjo është zgjidhja e vetme racionale për kushtet në të cilat ne, në Europë në përgjithësi e shohim veten, gjendemi. Ne kemi trashëguar një qytetërim shumë kompleks, por një qytetërim të madh që na ka dhënë shumë gjëra si lirinë, demokracinë, shtetin e drejtës,
një bazë të mënyrës se si merresh vesh me tjetrin, paqe në pjesën më të madhe që gjithmonë është nën kërcënim, gjithnjë e kërcënuar. Kërcënimet madje ndryshojnë. Sot për shembull është nën kërcënimin e islamit radikal dhe nga migracioni masiv që nuk kontrollohet. Dhe duhet jemi të qartë se këto janë gjërat e mira që duhet i ruajmë dhe prandaj them se konservatorizmi është qasja e dur. Por problemi në Shqipëri është mosbesimi tek partitë politike. Si mund t'i ndryshojmë gjërat kështu? Trust has been dwindling all across Europe, trust in the political process. Besimi tek proceset politike haset kudo nëpër Europë. E kjo nuk është për t'u habitur sepse politikanët kanë zbuluar pak si tepër anën e tyre njerëzore. Ata janë po aq të korruptuar sa ju dhe unë, e prandaj dështojmë. Ata nuk e kanë dinjitetin e postit që ne mendojmë se duhet ta kenë. Që nga brezi prindërve të mi, pjesëmarrës në luftë, kur Churchill ishte kryeministër, e dini, njerëzit kishin figurën e një njeriu të madh. Francezët kishin De Gaulle-in. Njerëzit besonin qartazi tek ata, i jepnin jetën. Thonin, më merre dhe mua, unë do të luftoj me ty, sepse e dinin që ata burra kishin një kod nderi, një ndjenjë të detyrës. Kjo ishte pjesë e edukimit të tyre. Sistemi i edukimit sot nuk e ngulit nderin në kuptimin e detyrës tek njerëzit. Pra duhet nisur që aty. Duhet filluar me edukimin e njerëzve që të bëhen lidera, të bëhen udhëheqës politike dhe pastaj besimi tek ata do të kthehet. Për shembull, në vendin tim ka besim të qytetarëve tek kryeministri David Cameron. Pjesërisht se ai është edukuar në atë mënyrë që të jetë një gentleman, të jetë njëri i ndershëm, pra me vlerat e qytetarisë, pra jo thjesht vlera politike, por vlera qytetare. Edhe besoj se institucionet private, shoqatat, ato mund të bëjnë të njëjtën gjë edhe në Shqipëri, nëse njerëzit do të përfshihen në këtë gjë, edhe besoj se të rinjtë kanë një dëshirë natyrale që të bëhen të besueshëm. Thjesht duhet mundësia që të krijojnë institucionet që do ta bëjnë të mundur këtë gjë. Opportunities to form the institutions that will make it possible. My last question is, you said that in UK Cameron is, you know... Me që përmendet besimin të kryeministri juaj, keni një sfidë të madhe në Britani, Brexitin. Britanikët do të vendosin me referendum nëse duhet të dalin nga Bashkimi Evropian, ndërsa ne në Shqipëri po përpiqemi shumë që të hymë në Bashkimin Evropian. Well, whether we should go stay in or go out. Qartë, nëse duhet të dilet apo të hyet në Bashkimin Evropian, kjo varet nëse njerëzit do i besojnë apo jo Cameronit. Dukshëm pikërisht sepse i besojnë atij, ata mendojnë se ai ka dhënë argument të fortë sepse duhet qëndruar në Bashkimin Evropian. Pra, të paktën ai po u jep udhëheqësi. Dhe kjo bën që njerëzit të hezitojnë të dalin jashtë Bashkimit Evropian. E sigurt se njerëzit do të prirëshin të votonin daljen nga Bashkimi Evropian nëse do të kishin një lider që do i frymëzonte për daljen, por Cameroni thot se nuk do ju nxjerr jashtë. Dhe është e dukshme që mund të qëndrojmë, edhe pse ndjenjat e qytetarëve të zakonshëm janë shumë anti-Bashkimi Evropian për shkak të problemit të migracionit. Siç e dini, kemi 300.000 njerëz që vijnë çdo vit tek ne dhe ne nuk mundemi ta menaxhojmë këtë. Ju keni të njëjtin problem me 100.000 që largohen nga vendi. Pra, ka një problem të madh që nuk ka një zgjidhje të lehtë, por leadershipi mbetet i rëndësishëm. Which doesn't have an easy solution, but leadership is going to be all important. Thank you very much. Okay, well, thank you. Have a nice trip. Yes. Again, happy birthday. Yeah, thanks very much.